Shkosh mi kongi. Vetëm bëj shaka. Bëj shaka. Shkosh mi kongi. Vetëm rëngje kurdis. Nga kri gjithë din që shakas ku Shqiprin unë jam andi. Që veç rëngje bën. Për loni që shkëllqen zemra më shpërten. Rekordet Guinness duat jem. Shkosh mi kongi. Vetëm bëj shaka. Shkosh mi kongi. E kam pak menzitim tani. Gjeni më është vënë mbrapa si një qenë gjau. Ham, ham. Do të shini vetë. Mirë, mjafton të kalojmë kremin e raur nga makinat e kompresori dhe palestra do t'jetë mbushur plot. Kjo do t'jetë e paharrueshme. Një palestra e mbushur plot me nxënës. Këtu do t'a përdorim kremin e raur si surpriz. Gati? Dhe fillojmë! Qëfar po ndodh? Dështa, e ti ja që po kurdisi e diçka. Sa po i tha shoferit të makinës e kremit që ti ikte, nuk të lëhon të na njollosësh mbi emrin. Kjo do më kishte nxjerr në televizor. Hakmarrja është e imja, do ta shihni. Mrekulli, tani po më krijon probleme dhe me drejtorin. Tani unë duhet të laj tiganet e lazanjës në vend të zonjës së mencës, dhe kjo vetëm për higjienën. Hakmarrja ime do të filloj që tani. Lista e studentave vullnetar për në shtëpinë të moshuarve. Unë mendoja se ti ishe tek lista e zezë të moshuarve. Hej, nuk është fajim që ata menduan se unë i ngatërrova protezat e dhëmbëve me qëllim. Do të regjistroj gjenin këtu. Vjet doli ajo vullnetare dhe u betua që nuk do të shkonte më kur. Zonjusha Larkin, i ndërrove gjithë pampersat e katit së fundit? Më duke se duhet i ndërrosh pampersat e këtij kati edhe një herë. Ajo edhe sot vazhdon të jetë traumatizuar. Jam i sigur që do t'i pëlqej të shkoj përsëri atje. O, Jenny, zonja Weevil telefonoj që nesër të shkosh si vullnetare tek shtëpia e të moshuarve. A? E pse duhet të shkoj prapa atje unë? E po duhet të shkosh me që tha dhe zonja Weevil. Pas kam harruar më duket. Hej, ndoshta kësaj radhe të lënë të merresh me sfungjeret e banjove. E po ndonjëherë njeriu duhet i marrë përsipër përgjegjësitë e tij. Kjo po që është sjellje prej të rriturit. Nuk po e pret keq lajmin. Tani, por nesër ama do të jetë duke uluritur. O, shkreta Gjen, është shumë e smur. Ka dirë së ftohta, duart i ka akull, me zi merë frymë dhe po i dhëmë koka shumë. Pikërisht këtë po shpresoja. Gjenin e ka për frika nga shtëpia të moshuarve pashkuar ende atje. Do ta marrë zonjën Weevil, si them që Gjeni është shumë e smur sot. Çfar? Ajo ndoshta po ja fut kod vetëm që mos të shkoj tek puna vulletare. Oh, Andi, ajo zota bënte dot, ajo e merë shumë seriosisht këtë punë. Ha, e po, mbaroj dhe shakaja ime. Iku, mami. Mirë. Ha? Mendova se ti ishe me një këmbë në varr. Ja futa kot. Po ti thoja mamit që nuk do shkoja tek shtëpia e moshuarve, ajo do më çonte me zor. Pra nuk je vërtet e smur? Po pra. Shpulla, hajde shpulla, do dalim të bëjmë xhiro. Kam konkursin e kërcimit nesër, kështu po e çoj shpullën tek parku i qenve. Dhe bëj provë tregoj mamit. Pastaj ti e di që mami dhe babi nuk do të besonin kurr. Ki kujdes tek parku i qenve, zonjusha Romqeni. Zot më pëlqente që kapshit e qenve dhe të kapnin dhe ty. Ham ham. Në qovë se unë jam qenë për ty, asë nuk dua ta imaginoj qëfar i bje tjesht. Nësa jo është qenë, unë jam një trajner qenësh. Shaka gji. Po, lam të mirë, shaka të vjetra. E mirë se vjen gjenerata e re. Kam qëndisur një letër të vogël alarmuese me të gjitha simptomat që ka tani Gjeni. Dhe do t'ju atëshoj me faks prindërve që të mendojnë se është totalisht e smur. Nëse fëmija juaj ka dhjerës të ftohta, duar të ftohta, nuk merr dot frymë dhe dhimbje koke, atëherë bëni një analizë urinë te klinika më e afërt dhe vendosni fëmijën tuaj në karantinë. Karantinë? Kjo është e shkëlqyer. Mund ta fush në karantinë për gjithë jetën, po e bëra ashtu siç duhet. Pra, do më ndihmosh ta marrim urinën apo jo? Nga Gjeni? Në asnjë mënyrë. Jo, nga shpulla. I vëmë emrin e Gjenit tek urina e tij. Dhe kur të dalin rezultatet e analizave, do t'i thonë që ka një urinë jo shumë humane. Gati, si e qenit. A ka fund do njëherë shkëlqimi yt verbues? Gjeni do të bëhet vajza qen, ndërsa unë do të marrë hakmarrjen time. Hajde, Gjeni qeni. Ulu. Ulu bukuroshe. A? Rotullohu. A? A? Mrekulli, edhe si qen vazhdon të ketë po aq mend sa shpati si njeri. Shkolla e gahlit lindor është më e mira. Mami, po ti çfarë po bën këtu? Ti ndoshta po çuditesh pse ndjehem kaq mirë. Nuk ka rëndësi si ndjehesh, zemër. Ha? Ti kishe disa simptoma të rënda dhe prandaj e po duhet të të fusim në karantinë për disa ditë derisa të marrim analizat e urinës. Karantinë? Analizat?
su afro, do su murosh edhe të tjerën. Atëherë, si merret urina e qenit? Ngadal, ti mbaje dhe pastaj të tjerë do t'i bëj vetë. Ngadal, ha? Zakonisht ai e bën çdo 3 sekonda. Ndoshta i vjen turp tani nga ne. I jepi pra shpulla, vetëm bëj sikur aty në Tokio janë detyrat e mia. Ndoshta po ta mbash dhe ta shtypësh pak? Harroje këtë, që kur i vizatuan pikat aty Rottweilerit nuk ju afrohen më qenve. Le t'i japim të pi pakuj. Hajde pra shpulla, ti mund t'ja dalësh. Hajde pra Jenny, ti mund t'ja dalësh. Por unë jam shumë mirë, mami. Jam e sigur që nuk është asgjë serioze. Urdhrat e doktorit, Jen. Bëje qiqin atë gotë. Por unë jam shumë mirë tani. Bëje qiqin të gota. Shpulla? Hej, budalenj. Çfarë po i bën jashtë shpullës? Ne po e kontrollonim për pleshta. Nxito, Jenny. Nuk jam shpulla, nuk e bëj dot urinën me komanda. Sa do të doja që shpulla të komandoj. Oh, ja dhe armikja e shpullës. Po e bën, baje fort. Nuk ishte e lehtë, por kjo shaka do ma shpërblej goxha mundimin tim. A je ulur, Jenny? Të lutem, mami, më thuaj vetëm çfarë tha doktori? Tha që laborantët mund të ta kenë ngatruar urinën me ndonjë tjetër, sepse rezultati doli i çuditshëm. Po dhe, çfarë tha se kisha? Ai tha se po të ishe qenë, sëmundja jote mund të shërohej. Dhe urina jote tregon se ke sëmundjen e qenëve goja e qelbur. Kjo i zë vetëm qenë. Sëmundje qenë, shkoja e qelbur. Kjo është muzik për veshët e mi. Por besoj se duhet të që shpullën të këvete e neri dhe t'i bëjmë do një shprarje goje. Ej, ndoshta është mirë t'a qojmë dhe Jenin atje. Duhet të rish në karantin deri sa të vi doktorit të të vizitoj. Ajo edhe mund të dalë me ndonjë ishtë të dashura ku ti unë. Me që të gjithë kam pasur qenë, sëmundje e saj nuk të të bëj gjëtu. Më falë, mos t'ashtë gjigabim. Mos me ndoni se mbaroj shakaja. Ky është vetëm fillimi. Nesër, Jenny do të mendoj se po i bijen të gjithë flokët. Po më bijen flokët, po më bijen qimet si të qenëve. Me që po i bijen qimet, si që bijen qenëve, duhet të ketë dhe një vesh pipës, si që kanë qenë. Me një fishkëllyes, një telekomand, dhe ca sirena, Jenny të pranoj faktin që është një qenë. Çfarë është kjo zhurmë të mërshme? Është një zhurmë për qenë. Është me ultratingujt të cilët vetëm qenë mund të dëgjojnë. Si dhe atyre që ju mban goja era qenë dhe nga dalë po kthehen e të tilë. Desha të thoja që nuk ka asgjë të vërtetë tek thashë themet që thonë se Jenny Larkin ka dalë me sëmundjen e rrallë të qenëve, vetëm sepse i ka rënë flokët dhe sa i goja e saj vjen erë qelbur, sëmundje kjo që kap qenushërit. Dhe ajo nuk është vizituar nga doktor Smithi, doktori i qendrës mjekësore të Gatlit Lindor, të premten pas ditën në orën 5. Janë të gjitha gënjeshtra. E kuptoni? Kjo do të garantojë një histori për faqen e parë. Po, Kregu, me se po merret? Nuk më ka telefonuar asnjëherë që kur hyra në izolim. E po, Kregu sikur nuk e ka shumë mendjen tek ti tani. Ka filluar të rri me Lizën. Maskaraj, si mund ta bën tek të ndërsa unë jam sëmur? Të paktën unë kam mikeshat e mia. Skuadrën e kërcimit duhet ta ketë marrë malli për mua. E po, me që konkurenca ishte e madhe, unë u bëra kryetaria e skuadrës. Me që ti je si qen. E kuptova. O, Terri, më duhet iki tani. Do t'ulem të hadarkën. A, zhurma e shakas në lëvizje. Ta nitja nga të rëjmë trurin edhe pakës fare. Kam darkën të ndaj këtu, Jenny. Mishi që bën mami, i preferuar im. Oh, mami pyte se si të duken makaronat. Nuk janë makarona, është mish. Qfar? The mish? Oh, më falë, Jenny, por më duke se gabimisht ta kam dhe në ushimin e shpullës.
Ups! Andi! Çfarë po ndodh kështu me mua? Po pëlqej dhe ushqimin e qenve? Më duket se po bëhem leshatore. Tamam si një qen. Më duket sikur e kuptoj trishtimin e tyre. Po e vë këtë cedin e tingujve të qenve që t'ja nga të roj fare kokën e saj. Mbyllje dojnë atyre bastardhve! Nuk janë bastardh, janë qenë, edhe ata kanë ndjenja. Meritojnë respekt. Wow, Jenny po rritet si njeri. Por ajo po rritet edhe si qenë. Mos u shqetëso, Jenny, çdo gjë do të rregullohet. Do rregullohet, jeta ime është shkatruar. Greku po del me dikë tjetër. Shoqja ime ngushtë më ka zënë vendin tek skuadra. Jam i sigurt që do të gëzohet shumë kur të shoh veten e saj në faqet e parë të gazetës së shkollës. Vajza qen në shkollën tonë. Ndoshta kjo mund të ngresë ato pak humorin. Do më mbetet emri vajza qen tani. Tani e mërzite me të vërtet shumë, Andi. Unë po, mendoja se do t'i bëje qefi. O, Jenny, doktor Smithi tha që ka shumë mundësi që mund t'i jetë bërë ndonjë gabim. Kështu që do t'bëj një analizë tjetër me urinën tënde. Nesër në njës. S'kam qëfar t'i bëj, nuk më del. Jenny, bëje qiqi në gotë. Kape! Baje fort, e kam gati gotën. Erdi macja tani. Mos e lësh shpullën tash. Shpull. Shpresoj të mos ta bëj më kurrë këtë gjë. Kësaj radhe mbusha dy gota se nuk i dihet asnjëherë. Mos haro drekën zemër. Oh, si t'ja bëj tani? Oh, babi, e ke nga të ruar! Ke marrë sanduichin me krem lejthie, me sheqer plur dhe me salqiche dhe ke lënë sanduichin me biftek. Nuk ka gjë për mua, po deshe mund të mbash. Kjo ishte e letë. Pasi pash reagimin që bëri artikulli për Jenin, shakaja e radhës do t'jetë edhe më e madhe. Do të bëj një konferencë të madhe shtypi në shkollë, ku do të vinë gazetat kombëtare dhe televizionet kombëtare. Mendon se bota është e gatshme për këtë? Oh, do të bëni mirë të përgatiteshin. E di, them se kjo do të më siguroj emisionin tim në televizion. Me trurin që kam, bukurinë time. Dhe modestinë tënde. Po? Por drejtori De Rosa nuk do të lejonte kur të bëje një konferencë për shtyp në shkollë. Drejtori De Rosa do të ketë probleme sa të duash ti për të marrë. Mos harro që kam edhe një gotë tjetër me urinën e shpullës. Po, zonja Weebles, jam doktor Smith i klinikës. Duaj që drejtor De Rosa të më sjellë një kampion të urinës aty. Bëhet fjalë për siguracionin e shkollës që e kërkon bordi dhe që duhet bërë sot. Zonja dhe zotrin, fituesi tan janë upsi me drejtori në vendin e tretë. Jenny, vajza qenë, është e dyta. Dhe fituesi është kjo speciere këtu. Jenny drejtor! Erdi koha për një shkëmbim të shpejtë. Misioni u krye me sukses. Tani që De Rosa po shko në karantin, asgjë nuk më ndalon dot. Wow, sa seriozisht që i merr ka gjërat ajo. Drejtori De Rosa, ktheuni në zyrë, duhet të futeni në karantin. Doktor Smith thotë që keni sëmundjen e qenve. Goje qelpur njësoj si vajza e larkinve. Lexova te gazeta e shkollës që ajo është në karantin dhe të njëjtën gjë duhet të bëni dhe ju. Më vjen keq. Unë nuk mund të rri këtu gjithë ditën. Sigurisht duhet ta ruaj atë Andin Larkin. Ju duhet të rrini aty brenda. Mund të jetë shumë ngjitse. Tani na mjafton vetëm ti telefonojmë shtypit dhe të marrim një kompjuter për të bërë disa foto me efekte. Nëse duam që të na dalë mirë konferenca dhe do të na duhet që një shkencëtar i rangut botëror të dalë bashkë me doktor Larkonianin. Mos po thua mushi? Dhe na duhen dy mjekra dhe një hund falco, të cilësisë lart dhe një grim hollywoodian, disa bluza doktorash, disa syze dhe një DVD player e filmit Nata e qenëve të gjallë.
Mjafton që të bëj një grim profesional për vete dhe për mushin, dhe du t'jemi gati. Po ti ku je? Ja drejtori De Rosa, ja edhe Jenny para sëmundjes. Dhe këtu janë ata pasi i ka zënë sëmundja natyrisht. Hibrid njeri qen. Shiko, Jenny nuk pas ka asnjë lloj ndryshimi. Oh, to që po dëgjoj janë broçkulla. Dhe do bëja mirë t'i sqaroja sa më shpejt. Oh, pas orës 2 mirë më dil ka koha për emisionin tim të preferuar. Dhe tani kthehemi te kufin te jetës sonë. Wow! Pra, si të duket? Ju dukeni krejtësisht si shkencëtar pleq. Dhe mush, mos harro se ti do t'i thuash para shtypit vetëm unë e mbështes. Kuptove? Unë e mbështesë. Mirë, a jemi gati deni? Pa tjetër që po. Shkëlqyeshëm, shtypi do t'vi për pak minuta. Them se do t'ishte e tepër të kërkoj një çmim për aktrimin më të mirë në një konferencë shtypi. Të lehesh, atë mos lehesh, kjo është ajo çështja. Po i ndërpresim transmitimet për t'u lidhur me një konferencë për shtyp nga shkolla e Gaklit Lindor, ku nga shkëlqesia e tij shkencëtari më i shquar botëror doktor Larkonia do të na jap shpjegime për sëmundjen e rrezikshme goja e qelbur. Goja e qelbur, është një sëmundje shumë serioze. Dhe tani, jam për vetëm dy raste, por është vërtet shumë shqetësues, fakti që këta njerës po transformojmë në qenë. Këta njerës po transformohen? Po këto jam fjallët e Andit. A i është, Andi Larkin i e i vdekur. Pra, është një sëmundje shumë serioze, ti hedhim një sy rasteve. Deni, djalosh, në tregoj imazhet. Tani, kjo vajza, që nuk është fare e bukur si fillim, bëhet edhe më shumëtuar pasi infektohet nga sëmundja qeni që i bie në flokët me gojën e qelbur. Dhe tani ky është drejtori i shkollës. Nëse më parë duke jo të rregjës, shikojeni pak tani në karantinë, duke ngrënë shapkat e tij. Alo? Po, doktor Smith. Aha. Dhe ju thoni që është identik me urinën e vajzës Larkin? Aha. Nga i njëjti qen? Po, doktor Smith, vërtet duket shumë e çuditshme. Dhe them se kam një ide se kush mund ta ketë bërë. Faleminderit. Andi Larkin. Ah, je i vdekur, Andi. Je shoqja ime më e mirë, Jen, por mos mu afro. Dhe si që mund të shikoni dhe vetë, të qenit ka që shëmtuar, ishte një problem për vajzën dhe për drejtorin gjithashtu. Por kur ata u shëndruan vajzë qen dhe drejtori qen, gjëndja e tyre u përkejsua. Tani, a ka ndonjë pyetje për panelin ton të ekspertëve? Doktor Mozhvinski, a e konfirmoni vërtetësinë e të dhënave? Unë në mbështes. Sipas mendimit tuaj, cili rast është më i keq, i burrit plak apo i vajzës? Unë të mbështes. Doni të thoni që janë të dy keq? Unë mbështes. Do të doja të shtoja, se nëse goja e qelbur nuk do të shërohet, atëherë mund të presim një botë plot me qenë njerëz. Djalosh, DVD dramatizimin të lutem. Është të mërshme. Ky është një mashtrim. Je i vdekur, Andi. Këtu, zonje dhe zëtërin, janë viktimat gjysëm të çmendura dhe shumë të tërbuarët e sëmundjes. E shikoni se si vajza që nuk ngërin. A i është vëllaim dhe është gënjeshtar. Unë nuk jam një doktor i vërtet, por nuk jam as gënjeshtar. Kjo këtu është një sëmundje e vërtet dhe gjuhet mani e shakas. Zonja dhe zotrin, njerëz në të gjithë botën, sapo ja hodhi shakaxhiu më i madh i gjitha kohërave. Mua, Andi Larkin, dhe do t'ja bisi apo të kisha misionin tim në televizion. Por tani kam ca punë të tjera. Vajza qen, a mund t'ju bëjmë disa pyetje? Vetëm pos të kapa Larkin. Zonja Weebles, drejtori De Rosa, është arratisur.
Nëse nuk do të kishin ardhur Jenny dhe Derosa, do të isha bërë me misionin tim tani. Por të paktën dolën në televizor kombëtar me shaka. Tani po ulem të pushoj pak ato. Jenny kur nuk do të vi të kërkoj të parku i qenve, pas asaj që ka kaluar. Ej, shoku, ky vendi këtu është i zën. Japs, po vjen. Andi, e di që je diku këtu. Hajde qen, hajde qeni.